Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Shqip, në Dritare Televizion, me dikë që e kam shumë për zemër. Unë nuk e haroj asë njerë momentin, kur me zi po priset të më thoshtë të qarë me ndonde për librin që sa po kësha shkruar. Ishte, a i është, për këthys, shkrimtar, është njëri është zakonshëm, po për mua ishte mendimi që me zi kam pritur deri në mëngjes. Dhe kur më tha që i pëlqente, të pëlqente vërtet, libri që bëra unë, apo këndë shumë mendim tani? Libri ka qenë një preja e... Papa, ja më përqeo. Unë zitë bëjë një gjoja, sikur. A, ditë them, gabova. Në një vjesim. Po këtu nuk... Sa them, jo për mirësi edhe po. Një libri që në kështë përqyër. Pa. Po. Tani, të bëjmë qik e keq. Jo, jo, të bësh. Kam shumë qef kur bësh. Po të lezoj pra, po të realizoj nuk di që them. Asun të lezoj ma. Edhe unë se lezoj ma. Në fakt, kjo është... Frika që ke nga vetja, nga jo që bënë në një moment të dytë, duke që sharake vetja, ndoj një është frikë. Po, po, si të pasqyra. Si pasqyra, po. Një nga të parët intelektualit, jo përqitur mënda, po intelektualit, pamja, në kushim pasqyra ka një siklet. Kër t'i gjojnë zërin e tyre, të shkëputur nga figura, kanë dhe të një siklet. Këta e kam të ledzuar, a? Që ti ke siklet nga me kalimin e kosë kur shikon në gjërat e tua. Po si ka mundësi që ka njërës e s'kan siklet fare tani dhe kanë këtë të qënit artist, shkrimtar, intelektual, politikan? Ka njërë mund të lunturit. Po të Biblia ka, unë shumë besimtar, po ka një fjallë, një batut të tjetë batut. Fjallë që po merë në shtetsin shqiptare, falë kryeministrit. Ka një reshtat e thotë që ërë le semple dhe sëpëj. Jo të lumë të buda lëndë, e sempre të shpirë të më thoni, të mendje letë, që nuk e vret me. Ata që nuk e vrasin mendjen janë të lumë të. Si lumë ata. Mi vë, si lumë ata, më Shqipë akoma. Si lumë ata. Shqipë. Shqipë, Shqipë. Dhe nuk e vrasin mendjen, si e kemi ne, ha? Vrasin me, vrasin e kemi. E vrasin, ta mame. Ka që me, nuk e grëmojnë, ha? Mendjen, nuk e lodhin mendjen, ha? E ne kemi e vrasja. Po ne kemi edhe për këdherin e kemi me dhunë. Ta në kësha synin. Ta në kësha zemrën. Ta në kësha zemrën. Pup, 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 pup. Qatë, qatë. Ta në kësha zemrën. Kanibal. Kanibal, vërë. Kanibal. Nese, po nuk janë gjithë kësho. Zduhem për gjithësorja. Duhet të ruemi nga për gjithësime. Po, unë në për Shqipen, dëshira për të bërë këtë emision ishte ju jeni personalitet, autoritet moral, në fakt. Jo, është për tëtë. Autoritet moral është kër njëri panvarsisht problemeve të veta, a i meret me problemeve të tjerëve, ndjen përgjegjësi për zhvillimin e vëndit, dhe ju e keni bërë, keni folur në të mirë dhe në të keqë. Keni folur panvarsisht të pasojave, se me siguri ju keni pas pasoja. Siguri ka pasoja, gjithmon ka. Për shdo veprim keni një pasoj, për mirë dhe për keqë. Po tërë si ndodhë me njëri unë që delë për te i pasojës dhe fletë? A, pasë ka një varë grethan është që do t'ju mërë shumë kohë për t'i saksuar, për kushtet, edukata që ke marrë në shpi. Një psikolog amerikan në vitin 1970 bëtoj një libër. Në anglisht është, me sa bëjmë në tunë, How to Parent. E kam përkëthyra, si të prinderojmë. Francezët e marrë në librin, në kam lezuar frinjisht. E lezuan, i nëzorën thelbin, edhe këtë thelbin, e avun për titull. Titull dhe është, tu se zhu avon si zan. Gjithë shka luet, pra vendoset para moshës 6 vjeç. Do me thënë, deri në 6 vjeç janë edhur themelet dhe janë ngritur kolonat e personalitetit fëmijës. Që do rritët, do bëtë amam njeri. Pasaj, në atë kohë, skandalima si është e mundur, atëre është u shpjegua e, tha kështë dhe thotë që nuk do e cidojnë, personalitetit ti të njëri një gjërishë. Por, bazat janë edhe, kolonët dhe themelet. Puna është që vazhdimi vajtë qa loj mbushi shdo vem të shi. Struktura e ndërtesës është ngritur. Por, me qa dojnë mbushi? Me tulla, me kasht, këto përsa është edukimi. Ndërkoj që e të shakam përre, unë zdoa... Plotësimi edukimit. Dere në këtë mosh, ti edukon edhe përgjegjshmërin, ndaj botës, ndaj... Ndihesh i përgjegjshëm, të flasësht, të ndërhysht, ti japësh mendimin. Nuk ka rëndësi ata marrin, apo ke pasoja, apo ti e bënd, ti flet. Ju keni folur momentet të rëndësishme të zhvillimit të vëndit. Më ka arru për të folur edhe, kam përfituar nga liria që
rilindi me shëmbjen e diktaturës dhe kam folur ashtu si më vinin gjërat. Se nuk pëson të më familja, kushurinë, të kështu. Ishe lirë, lirë e fjallës. Do më thoni, ka njerë si do më thoshin, pa, së mjafton vetëm lirë e fjallës. Nuk mjafton, po aty fillon gjithë shka. E para ishte fjalla, thotë Bibla, testamenti i dhjata e vjetër, besoj. Po e para që e duhen, të folurit, pse ka merim, është shumë i lehtë se sa të veprurit me gjestet. Po, kafshët, merën vesh kanë tingujt të tyre, kanë një lloj kodi, një lloj kodi për të komunikuar. Ne kemi, mirë për ne, me sa duket, nuk mjafton ka komunikimi me anë të gjuhës, të fjalës. Nuk e di, ne komunikojmë edhe me shenja, gjuha e shenjave ekziston. Kur jemi të gjumtuar, nuk dëgjojmë ose nuk shohim, ose nuk flasim. Por, ja shikoni në nivel botëror, sa të vështirë është të komunikosh, shtetet më distyre. Shtetet që kanë armë përthamore, të cilat në rast lufte e zhdukin planetin. Jo se e qajnë përgjysëm si mollë ose portokat, po do e elimojnë, sa që se do ketë me gjithë gjallë. Ose do duen shekuj, e shekuj që të gjitha të gjera që janë krijuar, bibliotekat, librat, uzinat, fabrikat, që themon, unë, do zhduke. Vetëm ka mungesa e komunikimit. Po, është mungesa e komunikimit. Pastaj është pjesa instikt të njeri ju, të e ka zbërthyre mirë psikanaliza. Një njeri që në familji ka pas ndrydhje, ose ka qenë dëshmitari i dhune shumë rrezikshme në familje. Ai, kur vjen në pushtet, ka diçka mangut në komunikim. Dhe të komunikoj ashtu, qoftë me dhunë veprimesh, ka veprime dhunshme, unë zjerë një ligjë, që dëmton, që ndrydh, si në diktaturë për shembull, po dhe si në pas diktaturë, që bëndëm më tepër se sa mirë. Njëri që nga qenje shumë e koklavitur, kjo duhet pranuar. E kanë suedezët, këto, më falë, danezët, unë kam një djalë me autizm, kam lexuar jo pak libra, kam folur me jo pak mjekë specializuar në fushën e autizmit, ka një proverb daneze. Nga afër, askush prej nesh nuk është normal. Sa herë e kapim vetën që jemi nxehur dhe si e thashë thonë, o mëse te prova. Tu duhet vetë analiza, të gjykosh vetë vetën. Jo ti bësh gjyqë për të dënuar vetën, si veprovat, nxehësh një mësim. Këtë e kemi shumë të vështirë. Njeriu e ka të vështirë, po sidomos, Ballkanasit dhe veçanërisht shqiptarët. Veçanërisht. Ne kemi të vështirë. Kemi të vështirë të komunikojmë, kemi vështirë të mos bëjmë keq, e kemi të vështirë të nuk e di. Ju keni bërë një shërbim të madh prindërve me fëmijë autik, të cilët në vitet e fundit janë shtuar, nuk e di, janë shtuar fëmijët autik apo janë shtuar prindërit që flasin për fëmijët e tyre. Të dyja janë këto. Sepse dhe nuk kam folur, është quaj tortur të flisje, ndërkohë nuk e kam kuptuar që duhet folur. Dhe ju keni bërë shërbim të madh duke folur, po dhe duke folur që në duhur. Po. E këte kështë njërës në rrethin e dhe rrethin familjar, i thonë, mëse bërni të ditur se është ideja e rasës. Rasa, dhe mënë, gjinsi, fisi. Unë pas kështë lezua libra ndërkohë dhe ashtu. Dhe në një nga librat ishte kjo, që bëjni të ditër të tjerëve, që t'i kuptojnë të tjerët më mirë. Dhe unë, sa e shkoja, kur shkoja në fakultet, fillon dhe vitiri shkollorë, vinin studentët që së më kishin pasur, kur pedagog, prezentoheshin ata, të prezentohesha dhe unë, dhe unë thosha, kur të keni juve një problem, di këtë së murë rëndë, ose jeni në punë, do më thoni mua, që unë ta di, sepse dhe unë kam problemet e mija. Në kjo se ju shikoj që unë e më nervozuar, mund të jetë për arsye të timbiri që është me autizm. Dhe që do, mund zgjohet 4-5 herë natën, mund bëdhe i dhunshëm, shku që unë i dojtë ju kuptoj ju, po i dujrutëm, du kuptoni dhe ju mua. Dhe jemi të gjithë
njerëz. Nuk ka të lumtur dhe fatkeq. Pa, lumturia shkon e vjen, fatkeqësia shkon e vjen. Njerëz tek unë, njerëz tek ti. Mjafton të komunikojmë që të dim çfarë po të ndodh. Po, po. Dhe prandaj themi keni bërë shumë mirë. Unë vetë kam lexuar shumë dhe edhe ke kuptuar. Se kam kuptuar. Po jo, se për lexuar. Lexojmë gjithë. Si quhet ai? Analfabetizmi funksional. Funksional. Shëzmerësh. A shëzmerësh. Tek kur vjen puna tek fëmijët autik, ka që shkruajnë. Po, shumë bukur, shkruajnë, lexojnë. Puna është, gëzoj një prej, thash, po mirë, kur ti ikën në punë dhe i le një letër të shkuar, mëngjesin e ke në frigorifer, të puth mami. Ai, në shumë rast, ai e merë e lexon dhe kaq. Ditë lexoj. Po kish lexuar për të lexosh për lexuar, jo për të lexosh për të kuptuar dhe për të vepruar në funksion të asaj që kupton ti. Po. Ky është problemi i madh. Ka nga ata që pastaj ka dhe nga këta që janë me autizëm, por kanë sindromin Aspergerit, që është një pjesë të tyre ka shumë zhvilluar. NASA, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, punësua ka deri tani, deri para 3-4 muajsh kur mësoj këtë lajmën, 6.000 fëmijë autik, por me sindromën e Aspergerit, sepse ato në kompjuter kanë, janë fantastik, bëjnë kërkime. ka pasur filma me fëmijë autik kështu, për të treguar që janë ose janë shumë të zhvilluar në muzikë, për shembull, kam parë një film. E ilustron dhe këtë. Ka një kujtesë fantastike. Nëna ishte pianiste, djali me autizëm, edhe i luante. Ana ja më mësoi ato. Notat, nxirrje tingujt. Një ditë, kjo habi dëgjoj që kur dikush po binte pianos. Po, kjo kishte memorizuar. Po, kishte ngulur në kujtesë. Ngulur në kujtesë. Memorizuar është gabim. Po, gabim. Domethënë. Merremi vesh, jo. Ajo që është gabim që shkrim është fjala memorie, iku fjala kujtesë. U zhduk. Po, dhe sa e bukur është kujtesë. Kujtesë, po se shiko. Në frëngjisht. Memoir, passoir, pra. Shqipja sa bukur për të përkthyer. Ka rima. Memoir, passoir, në Shqip. Edhe është rima. Kujtes, kules. Kules? Kules. Pasuar, ka... kalim, nuk është harim. Po, ares. Në frinjës nuk është, se është ubli. Ajo. Ares. Pasaj, a i më tepe një shqip, rimon me ares, kujtes, ares. Po pra, e ka në rimën e brëndshme fjallin? E ka, mund të përshërimi në fundu vargu të, e ka shumë shqipja me lëvishmërin sintaksore të saj, tjep. Mi po tani është katastrofa. Në mi ka ndodhur katastrofa. A katastrofa. Tashi është... Ja, këtë doja unë të flisja me ju, po fatmirësisht ndodhi... Katastrofa më farë që leuaj, po ka jurë. Gjëma, mënzyra, që a fjallet vaktarëshme, mënzyrë. Vetëm fjalla të tremë. Me shqipen. Me shqipen. Sa bukur e ka? Jo, katastrofa. Katastrofa. Gjëma. Ky është problemi, unë shikoj vetëm kur flas. Është aty një kënd dhe unë bëj tregimin e ditës. Dhe flas dhe me si më vinë fjalët. Apo se. Dhe më ka hyrë pak frikë nga ky fakt që ti ta dish shqipen e bukur dhe me si të vi. Po. Sepse dëgjojmë shumë. Për shembull, për gjëra më thjesht. U korrigjoja detyrat, studentë kisha dhënë një pjesë në frëngjisht, një copë tekst, fragment, për të përkthyer në shqip. Edhe dhe i korrigjoja provimin e detyrat. Dhe shikoja radhë me rrët fort, e ja uiqja. Një ditë bukur e kapa veten mat, e zura veten ngusht, kur po e shkruaja vet me dy rë. Po, se mbetet. Ja unë, një ditë tjetër po flisnim për letërsinë bashkore, dhe unë fola, pasaj, edhe i më thash, letërsia do vinte kontemporane. Që sot po mbrojtur që jemi, sepse mediat. Mediat është katastrofë. Po të në Olësira, jo, hym. E di unë, aty është faj. Po deri mirë. Filloj me pastirmat. Britma që janë në dalin nga shpirti, në situata të shë. Ah, oh, u bu, këto e gjitha. Përplasim me njëri tjetër, kur përplasim dikur, me një, oh, më falë. Ha? Ta shi themi, ups. Se thonë dhe të jashtëmit, thonë ups. Sorry, kur më të shumë. Këto tjera, thanks, sorry, këto janë.
Një që i kohë që luja, kur më thoni Sora, kështu tha Sora, qa tha Sora, e thëm. Se më dukë si korkëllim Sora. Ja, për puna është që, unë e kam letë flasë kështu, sepse jam kontakt me Shqipe, me fjallorët, me përkthej, e kështu. Edhe punoj shumë me fjallorët, fjallorët e mi janë, ka fjallorë që... Me cilë fjallorë punon? Shqip, frëngjisht, edhe frëngjisht Shqip dhe Shqip frëngjisht. Për shembull, cilit Shqip i referoheni ju? Referoheni? Jo. Si ta them? Ka hyrë në Shqip, por unë do të thoj i referoheni për kë? Për cilin fjalor e keni fjalën? Për çfarë fjalori Shqip e keni fjalën? Ka mënyra, ne kujtojmë se përkthimi është për fjalë. Dhe kapemi mbas fjalës. Jo, ka. Fjala, pastaj, pas po vjen në pasurinë e gjuhës shqipe. Që është e pasur? Po, është e pasur. Unë jam autor një fjalori bashkautori i fjalori sinonimik, fjalët e ngjashme. Aty një gjë për të qeshur, për qesh dhe për të qarë, fjala i babzitur ka 44 sinonime. Po. I babzitur? Po, se shqiptarë janë të babzitur. Po. Jo, fshatë shqiptarë është i babzitur. Për diçka. Për gjithçka, për gjithçka. Për gjithçka. Dhe prandaj kanë urrëtin ndaj tjetrit. Pse e ka ai? Pse? Ah, kjo. Pse e ka ai? Më unë punoj me ty, të kesh ti, unë punoj jashtë. Pastroj jashtë. Po jo me ty, ti të kesh. Po. Sepse, i babzitur. Nuk e kuptojnë që kur ka komshiu, e ke edhe ti. Se çdo vit kërkoj borxh e tjera, tjera. I babzitur çfarë? Cila? Atëherë deri në melodin, atë që quhet me fjalë tuaj intonacion, por është gati term teknik në fonetik, në fushën e fonetikës. Mm-hmm. Deri këtu. Dikur kur thrisim, kjo është sa për një grims kripe. Kur thesim, Rudina, o Rudina, Rudina, tani, Rudina, Amerikanët. Ke eqër theksin. Po, jo, ke ndryshuar linjën melodike, që dhe melodike, po. Një nga edukatorët e djalit tim, në shkollë në speciale këtu ku ishte, e të rishte me emër, Gesi. Gesi, hajde këtu, Gesi, ullu, esha. Gesi, hajde se ka ardhur babi të mari, Gesi. Kur erdhi, ikun në Kanada një muaj për një specializim. Për fëmijët autikë, kur erdhi, kur shkova unë, ta merja djalin, e qova, nuk ishte kjo, ishte tje, Gesi! Së është lija melodike, a fillon që këtu. Je për t'imituar, jemi të vetëmi, të? Imitojnë. Ajsa dhe majmunët duhet në kënë zili. Majmunët duhet në kënë zili shqiptarë. Përja, shiko, Rudina, është për qarë, për t'a marri me humor. Mirë në linjat fonetikore, po. Po dhe gjestet, po marim misle. Mirë, kjo hyrin të rëbotën. Kjo. Po, okej. Okay. Se kjo ka qenë hypë të shifë të mbodin. Po me qenë se... Po, kishim ne, hypë të shifë? Hypë të shifë të mbodin. A shikoj. Ka i ta bëshdhëmbi. Po, po. Ose hypë të pa. Tani këtë e kemi, okej. Okay. A kemi, okej. Okay. Shumë e bukur ka qenë, hypë të shifë të mbodin. Po, hypë të shifë të mbodin. Tani që zoti Edorgan na bëri ndërtoi bashkë. Kjo nuk ekziston më. Kjo, ja, kjo është gjë e mirë. Po, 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 po. Po, gjithë bota, po. Se të globalizohet gjithë bota. Si që kemi nisur, për ta bitisur, kërë thotë Gjera Kërsiti, dhe, por tani, po preket fjallori, fjallësi, grumbulli fjallëve Shqipë. Fjallë, e thamë, kujtesë, erë kujtesiku. Ajsa një zonje që merej me aktivitete dhe primitari letrare, me evente, si që evente, sot, se ngjarje shënuar nuk mund themi. Jo, po, s'ka vlerë, s'ka rëndësi. Jo, po jemi këshu, jemi si kameleonin, edhe në gjuhë që përshtatemi. Si masë që bie me të katër këmbë, ditë. Në bie të ojë. Marim një fjallë, në fillin fare ishte eveniment. Iku eveniment, unë thash shumë mirë, do thonë ngjarje shënuar. Erdhi event, tashi nuk e din që ose kinezët nuk e di gjua kineze, a indiane. Se duhet përshtatemi me ata, se ata po bëhen shumë. Po, po tjetër, nese. Atere, fjalet sfojmë, dhe fjalet në vënd të friksoj, tut friksoj, tremb, intimidoj. Intimidoj. Më skandal fare.
Në një të rënd të lapës, ikin 4 sinonime. I vret. Më e keq e vret. Vjen fjalit, fjalit. Këto si quhen në familjet e fjalëve, familje. Për shembull, kemi befasi, befas, befasi, befasimi, befasuar, befasues, befasisht, jashtë. Tani, me gjithë respektin e jashtëzakonshëm që kam për kryeministrin, i dëgjoj ndihmë që thoshte, unë jam i surprizuar. Atë është ndodh. Po thamë i surprizuar, pra nga surprizë kemi surprizë, surprizuar, surprizoj, nuk dhe të gjohë, surprizues, iku familja komplet, befasoj, befasim, iku, ka plot kështu. Nësa surprizë është italisht? Italisht, surprizë është dhe frëngjisht, mirë kishtë e yrë, po kishtë e atëm, të kam një surprizë. Nuk thot njëri, kam i të papritur për ty. Nuk thuas, është me gjatë dhe do më të vimë. Juri surprizë, po tani që surprizë, atë vrasi fjalla surprizë, me fjallet e saj, që vinë prej saj, të shduki, tërë një familje fjallësh, Atere, duke marë kategoritë ndryshme njerëzit, por i drejtojmë kërësish kategorisë i njerëzve, kategori mire, pa? Kategori, po, po, mire. Tani jam tërë frikon. Të kam për me hije. Jam më për me hije. Mi për dhe hije. Jo, jam me hije vetë, që shë vërtet apër gjuën, jam me hije, unë e dua shumë gjuën. Unë jam fmi i mësu se gjuë. E dua jeshtë zakonisht, edhe këtë e kam... Po, jo vetëm unë, kam pasu dhe mësu të mirë gjuë. Ma dje, po, shikoja një shoqen time të mes-mes, se gjuve tuaja. Edhe ajo i fliste vajzës saj, i korrigjonte. Të njëtë një gjë bëjde unë, korrigjoj vajzën time, edhe ajo tha, nuk në linte liri dhrima ne të flistim kështu. Po. Sepse ne kishim sust mirë, dhe ne mbaj mënd liri dhrimën, zonjen dhrima. Dhe Shqipja është, edhe Shqipja është e pasur. Shumë, shumë dhe në... Ty japë një shëmbë të gjeshtë e pasur? Ty japë një shëmbë, i ka fjallori i gjurë Shqipë. Ne themi, qëfar intrigante, intrig, a i thur intriga, dhe intrigante. Ka fjallë Shqipe për intrigant? Po të marë provim, ashtë, po të marë provim. Jo, më merë, s'ka që. Më merë, jam e, kam frikë ka provime. Intrigant është... Intrigant është njëri që e quhet... Shkurt. Intrigant ishe i që i nga taron njëzë mja. Nga tresar. Nga tresar. O, duke sikur është nivel më i lartë intriga. Nga tresar. Nga tresar. Është një taj që? Nuk është një nivel më i lartë? Nga tërstar, është nga tërstar e madhej. Nga tërstar e madhej. Nuk është nga tërstar për sirtare që i këshove. E po unë, kur i thëmë vedes nga tërstare, në gjaj si nga tërstare familjare, intrigante... Ata, kjo është pisa e konotacione, që i thëmë, e njërimit, e njëresës personali, që i epti. E këtë gjurë për e të parë këtë fjalë në një ditë që ti ke... Nuk e di, ka gënyër motra vlaj edhe, ka ngrë një shuplak, dhe kjo nga tërstar është, po, që janë fjallet, ka një gjyres, gjitha fjallet, nësë jemi të vedishëm, si të mos kurritemi, se kemi jurë në botën e funksionalitetit, do, themi t'i qka për të bërë, ma haritu t'i qka, nëse, po, në fjallor keni fjallën, është fjallë nga gëgërishtja, gëgënishtja, shumë e bukur, ndeza keq, që të ndes për keq, si nizet Deza keq, shumë e bukur është, po. Ajë cilë të themë unë vajzësime që hajtë e përdorë... Jo, kjo është për shkrimtarët. Tu kam për i shkrimtarët. Po ta fusin shkrimtarët. Shkrimtarët anë i fusin fjallet modernet gjitha, nuk i fusin këto fjallet. Hyri fjallet aplikoj, është skandal fare. Bëj kërkes, më. Aplikim. Po, bëj një aplikim. Bëj një kërkes. Aplikov. Kërko për, kërko, bëj një kërkes. Ka jurkeqë, aplikanti, kandidati, i hale u e ishte. Po është e që i thamë për eveniment e vend, iku kandidat, hyri aplikant. Atëherë, unë e para dua të kuptoj si ta zgjidhim, si ta regulojmë, por për para kësaj dua të di, qëfar shkakton kjo? Për shumëllë, është e njëri që po më ndjek tani, është jashtë. Nuk ka ko të meret me këtë shqipen që flasim ne. Se thot, edhe ti me zi po e gjenë, intrigant nga trestare ka për mua, që meresh me këtë punë. Unë jam atje, kam halët tjera, shkojnë shpi. Apo, në këtë logik... Si t'ja bëjmë, dhe thot, që më prishpun mua që duhet të fusë fjalë të gjuhës të vëndit ku jam, të shqipja. Po, kjo që në kopësht, që në qerdhe. Që më duhet shqipja, thot a i tani. A i po më digjon dhe thot, profesor, që më duhet mua shqipja, nuk më jep buk. A, si jep buk. Po, shko shqitu, atërë. Shko më se gjithu e shqitu. Të gjitha se të në shu, kush në jep buk, kjo është mercenari. Pa. A, jemi mercenarën, a? Unë shkoj ati të ja i që më jep buk. Kush më jep më tepër mu? Kush më jep më tepër? A të erë për këta, se kështë defekt, defekt. Cen, cënoj, është cënoj.
Tu kish një cen, komtar. Po. Këtë po ilustroj me diçka të vogël nga politika, po që ka bëj me gjuhën. Fund vitin 96, pa filluar kriza e finanse piramidale, më thrasin si për këtës, kishë njërë tre deputet francez, për të takuar me drejtues seksionesh të partisë demokratike. Ne dush një për këtës, e vajton. Ata e javën këtu për dhe dhe përvoj, e tjera, tjera. Foli njëri për tyre, me sa ndjevon më i dituri, më i përgatituri, dhe bërë një ekspoze, bërë një paraqitje të vogël, prezantim të vogël, të partisë të ti, pasaj tha, të ndalemi këtu, për pak thash stop, të ndalemi këtu, ta bëm këshu, pyetje përgjigje, është më e gjallon atmosferën edhe, mjedisin, atmosferën, klimën, po ka fjallë që i kemi marrë, edhe do marrin fjallë, normal, kompjuter o marrë, si të thonim, logaritësi, numërusi, vjen nga fjalla kompjute, frëngjishja e vjetër. Është nga frëngjishja. Nga frëngjishja e vjetër? Kanë marrë nga, po, po, kompjute. I kanë marrë, i kanë bërë tyra. Kanë marrë, i kanë marrë, po pse, flirt nga vjen. Nga frëngjishja? Flëret, flëret është lullje vogël, i dhëro një lullje t'i dhe. Ashtë, dhe është... Flirtoj, e disi shqipe ka fjallori. Argalisem. Argalisem. Ata po argalisem. Do të thonë edhe nga çmohen edhe kështu. Shumë e bukur, argalisëm. Argalisëm është shumë e bukur. E po ja, argalisëm gjanë se tallje, flirtojnë gjanë se... Apo se... Apo se e thonë ata. Tjetër është, kemi kompleksin inferioritetit në pasaj. Më thonë, kompleksin inferioritetit, kompleksin mercenarit të bënd të ikësh nga Shqipja jote. Po, po. Ndërko, shiko se a e bukur është Shqipja profesor Tuti. Po ka fjallë shumë bukur, a ka sërdu. Por, përveç këtyre fjallëve të shprejet, frazeologjike, janë gati gjysëm proverba. Shprej frazeologjike. Qa di gjemi tani? Me kërbaq, me këshu, me karot dhe me shkop. Me karot dhe shkop. Edhe me të mirë dhe me të keqe. Po e kemi shumë bukë. Pse du ta marim? Anglisht e këshu e ka. Frëngjishtja këshu e ka. Le baton e la karot. Il baston e la karot. Edhe anglisht e këshu e ka. Karot e në të... E ka shumë të bukur, përse ka me karotën me shkop. E ka nga fusha e bujqësis, edhe nga e guzhinës. Me kulaq dhe me kërbaq. Po. Nuk është e bukur? Kërbaq. Po të du të shkojnë pra këta njerës. Po, me kulaq dhe me kërbaq. Gazetarë, jo të ambushin shkrimin ose librin të jo. Si ti, ati ku vjen të vjen natyrshëm. Po këtyre nuk vjen natyrshëm. E po të akeshë të vjen natyrshëm. Po nuk vjen natyrshëm. Të vjen ajo po sështë. Po, po. Qërë ndodhi pasaj në takimin që patët ju? Me? Në përkëthimin që bëtë ju, në atë takim. Pëse, unë se a pa klapën, se mbyllë të shumë. Nuk e mbyllë, pra ndethë ashtë ta mbyllëm, apo e kele pati? Jo, a, po, thash, qa thash gjithë shka unë, kisë më vjendës. Kjo është rinia i me përjeqme. E lëmë, që s'duhet të kalonë një frazë tjetër. Ishte një takim ku ju përkëthyët dhe njëri u tha stop, te stop? A, po, po, le të ndalimi, po, le të ndalimi këtu. Po kishte një batutë aty brenda ajo. Do në vi kur do jem kur typin në taksi. Ska gjë, më bëj një mesazh. Do të pa tjetër. E shtojmë të përshkrimi e emisionit. Dhe nuk ka gjë. Le të themi atë që është më e rëndësishme se kjo. Struktura themelore e gjushive. Ne lakojmë emrat. Si thua ti ose shkruan Macron Putin i tha se kush i tha kujt? S'merret vesh. Jo po, a i ki fletë është në kryë fjallë, jo, Shqipja është shumë elastikës e që. Unë mund themë, takova, i thash, unë i thash Rudinës që, po, Rudinës unë i thash që, Lëvisë, kjo është për përkëthimi në poezi është fantastikës e ti rimat i gjenë kolaj, se kryë fjalla dhe, kryë fjallë kalzus dhe, kundrin, janë shumë blëvis, janë shumë elastike gjuha Shqipe. Për të klakimi, për shumë, profesor Tupja, profesor? Profesor, asiste, po fas. Jo, unë fola me profesor... Me profesor Tupen. Po, me gazetar filanin. I ku jeja të klakimi? Profesor Tupja foli, unë fola me profesor? Tupja, që do themi, e kam parë të shkuar, me pjesmarje një jetë zakonshme të Margarita Gjepa. Si, Margarita Gjepës. E lë pa e lëkuar. Jo, po. Këshu, në gjithë, ose, të regohi shkathët,
takimi me me profesor McDonaldin, takimi me profesor McDonaldit, me profesorin McDonald të më të bësh. Pak në reguloj këtu. Pa, pa, jo, takova McDonald. Pa. Gjithë të takova McDonaldin. Do lakosh pa tjetër. McDonaldin. Do lakosh pa tjetër. Pa. E kuptoj, po prap ka njerëz tani që dëgjojnë, mbase jo ata që janë emigracion, ata që janë këtu, thonë nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi, nuk kam kohë të argjoj me lakimin, zgjedhimin. Apo, kthehemi këtu atëherë. Kjo do të filloj që në Kopësht. Një minjori im shkoj në një Kopësht, parashkollor, për të parë, po si, ushtrime si i bënin. Edhe edukatori e tha, këto e tha, e filloj edukatori, ati bënde ushtrimet. E filloj, 1, 2, 3. Mm. Pse Shqip? Nuk din Shqip, tha. Nga, po, prit. Si të bërë? Iku, prit. Më falj. Iku kjo. Tidra, i mësojnë fëmijët që të vjegjën me disa gjuhë. Do u bëjnë dëmë. Pse? Sepse, unë ka marruar për gjuhë letërsi frëngë, pa këshim dhe për, të, për mësuesi, njëkosisht, pedagog mësuse. Po su përforcuan, konsoliduan strukturat gjuhësore në tru, të gjuhës amtare, a i do ke gjithë më një penges në të folër. Është vënë re. Këtë penges në po, të gjitha gjuhë? jo, penges në shpreje, në artikulim, si shuhet, në shpreje. Po. Sepse, bivendosen gjuhët. Dhe dy gjushit, tri gjushit, ka familje ku në nëflet një gjuhë. Në martuar me të huaj. Sa, do kërkoj, search ajo, do kërkoj, kompjuter i kërkon, a? Se shë bërë një, si pas imajit të rrët njëriut. Do kërkoj të gjej barazvlerësin e fjales, po nga njerë merko, ajo, ata janë prapë, dy gjushit, tri gjushit, e tja, janë të ngathët në shprejën e vendimit. Se truri tyre, truri një e që di vetëm një gjuhë, edhe një gjuhë tuaj, kalon shpet, se dy shqiptare janë për të tuje, kurse aty mund t'jenë tre shqiptare, katër shqiptare. Atere. Nuk janë më të shpejt ata, ose më të kompletuar, le të thuash? Kush? Njërës dhe që din disa gjuhë? Jo, jo, kompletuar, jo, jo, se marrin një urin në fushat ndryshme. Pa. Po, si kultur, po. Po, në të folur, kam problemet dobla. A pra, daj do shta thonë që tani fëmijët e vegjel, që dy gjuhësh jashtë, me, flasin më vonë. Sëpse nga tro... A, më dole në shtekë. Lecove në mendimet e mija, sa e frikshme. Që gjithë gjithë mendoj mirë për ty. Lejon të batuta e këtu? Lejon, në uane. Po, atere, profesori im, Fajardo, me origin baske. Nese. Ishte marrë sa ko me emigrantët që vinin nga Portugalia në Francë për të punuar. Dhe thoshe, ishte një familje, babaj dhe e shoqja, flisin portugalisht, gjune përdiqme. Ishte dhe vjeri me vjerën i njërit për tyre, babaj dhe se më masë fëmijës. Ata flisin një dialekt, për që i vështirë. Ka dialekte nga erqe, si shka qenë grekë, gjegnishtja për një... Për le, po. Për një toskë, edhe toskërishtja për një grekë. Ka pas, kishtë një farë. Pa. Dhe, fëmija në shkollë, në Kopësht, frenjë, ashu, frenjë gjithë do flishtë. Edhe i moment që rria në umbyllë në vetë dhe të. Me zi flishtë. Shkuam të mjeku. Mjeku i qoj tek ortofonisti, që me tinguit, me këto, me të folmen. Edhe i tha, i pyti për një shukë, dijoni tha. Në qo se doni t'i bëni mirë, këti fëmije nuk shumë vonë, do flisni një gjuhë. Po cilën gjuhë? Këtu banoni të, po këtu do i mi vendosu frëngjisht. Të, a i në shpi do të dijoj tingu i frëngjisht. Tu të ne cok tingu i shumë dijohen. Po prejta, shi këtu arsimi, në Kopësht, në arsimi para shkollor, asin një gjuhë të uaj. Ta shi do marri anglishtë në e. Do marrë anglishtën. Po, e merr vetë ai, nuk e merr. E merr vetë. Kjo është mirë ta marrë atë. Por jo, prindi ti thot bye bye. Po, ka ke paçim për fëmijët. Po, shikoj si po i vrasin fjalët. Ja? Tjetër. Do i çojmë fëmijët, fillojmë mësimi. Do i çojmë ti bëjmë se djali komshie se çupa komshiut kanë shkoj. Do shkoj. Në piktur. Po. Kurse sport. Po. Po.
Do më shetë një gjuhë tjetër, po. E dini ju pse në Korenë e Jugut numri më i madh i vetvrasjeve është në matur? Sepse ato duan t'i bëjnë fëmijët përsosur. Një gjuhë ato. Por 20 orë mësim në javë në shkollë, 20 orë edhe në shtëpi. T'i bëjnë gjeni. Numri më i madh i vetvrasjeve në shkollat është tek matura. Janë super ngarkuar. Dhe këshilla ime është nuk e kuptojmë se duhet jeta. Po. Të gjithë do t'i bëjnë Einstein. Einstein do t'i bëjmë gjithë. Lera me të dali, të lozi, të vrapoj, të dëgjoj muzikë. Po jo vetë muzikë, gjak, gjuk, gjink. E një pak muzikë klasike, populore. Dhe më dhe, pak nga gjitha, në mërë që ajtë ndjetë mirë. Sepse ndjesh mirë kur ti nuk ngopesh vetëm edhe. Ndjesh mirë kur ty të merë mali për atë gjënë. Kështu që të dashëruarve të rinjë, unë i themë, mos unë gjisni shumë mas njëri tjetëri, Këtë ju marri malli, ta gjeni me malli. Këta e ka të një filozof, Montaigne, që ju gjeshë mëjtë. Për të dashuruar, duhet të që dashuroesh. Da përdo, si, u tho. Ikë larkë, sot do iki me mami në dy javë këtu. A i tjeti do iki atje, kur të takosh, që kreve. Êshtë, takimi është një zënkë, mësë zënke, që ndodhë? A, si është dashuria. Kështu është dhe fëmijën, bëhet a marri malli për mësimin. Do me thënë, jepi mundësi që të luaj. Ja, unë ju gjoj juve dhe kuptoj gabimet e mija, si nën. Po ti nuk i kusej. E shoqëroj atje, e qoj këtu, e qoj atje. Mendoj, vardhe nga rezistenca psikike e fëmijës. Por, aje që më tërëm në Shqipë është, dhe shka që e kam vetëm gjuhët e lashta. Dhe të po e shdukim, po e vrasim. Mënyrë dëshirore dhe abitore s'ka më. Të shohë ty të lodhur, të shprerë syri. Sa je, qa ke për je lodhur? Po, kam lyre shpinë. Po, sa je lodhur? Shedi sa je lodhur? Jo, sa qenë ke lodhur? Iku kjo, s'ka. Tjetra, dhjo njëzit në profesor, si je mirë. Të jesh mirë, më thonë. Të jesh mirë, se ka anglishtja. As italishtja, as frëngjishtja, as spanjishtja. Qofsh mirë. Atere. Qenë kër ke lodhur? Unë e kam thonë në disa rritje televizive, më lejon të thënë dhe këtu. Kryeministri, më falni, kryeministri që është dashnori madhë gjusë Shqipe, këshu e ka thëmë dhe. Këshu thotë. Një seancë plenare, në basë një seancë plenare, e t'i gjova të thoshte, kjo zbën sens, kjo është dashnori madhë gjusë Shqipe? Don Gjoani i madhë gjusë Shqipe, po. Don Gjoani i madhë gjusë Shqipe. Nuk është puna me gjoba. Flisni Shqipën si duhet, jo, nuk bëhet kjo kështu, me gjoba. Janë kryu reflekset që në shkollë, e fjalëve tuaja, e strukturave tuaja. Kjo bëhet që në arsim, para shkollorë. Prandaj, i them, për erën e 5-6, i drejtohem ministrës së arsimit. Sonja, kush je, kështu e ka? Si e ka? Po, këshu e ka. Zonja Evis Kushi, deputeti Elbasanit, që është ministre arsimit të Shqipëris. Kushi. I themi, ju jeni dikushi, se jeni ministre. Jeni dikushi. Prandaj, ndërhynje në këtë fush, që të futet diktimi. E kanë vënë diktimin të njësim? Më thonë, e kanë vënë diktimin. Diktim, klas. Si që bënim dikur? Po, si bënim dikur. Po, të mësojnë përmesh, jo tërkohën, po, poezi Shqipë. Më falë, pëse të mësosh përmëndsh? Pëse të mësosh përmëndsh? Se fiksohen. Për ta fiksohen. Për ta fiksohen. Êshtë pajim pedagogik. Për sëritja, mëma e dijes. Ka një pjesë dhe vërtetë. Do me thënë, ktheju në një farë mënyre disa gjërave që janë bërë mirë dikur për Shqipën. Po, dhe dryni edhe në shkollë, për gjutë e uja. Gjua e pare uaj, se anglishin e kam marrë, e dyta duhet jetë jo në klasë parë, as klasë dytë, duhet jetë në moshën 10 vjeçare. Gjua e tretë? Gjua e tretë, Shqipja dhe gjua e dytë e uaj. Që të mos nga troshë cërtarë? Pa tjetër, duhet që, duke bërë këto, që ose ju i realizoni këto, ju dojeni dikushi. Por në që ose nuk i realizoni, do jeni as kushi. Kështu që zonja Kushi ka një mundësi për të... Për shpëtuar vetë vetën dhe gjuhën Shqipe. Dhe bjemrin. Po.
Edhe mbi emrin ta keta, dikush, është dikush. Pa, ta shti, ajo është më të mëshme sintaksa, renditja. Dhe gjojmë. Ja, ujnë e keni aty. Po, falim derit. Se e lëm këtu dhe nuk e hapem, kështu që rrisi... Po jo, se rri për oratorin e radhës, folësin e radhës. Folësin e radhës. Atëherë, në së shështë, kjo shështë i tjetër, së shështë i ujë. Dëgjojmë, kjo është jo e sintaksa, dëgjojmë, thë, kjo është jo e vërtet, kjo është jo e sakt, që është kjo? This is not true, fjallë për fjallë, this is not exact, si thuhet shqip, janë tre formula 4, ti me një, kjo është jo e vërtet, kjo nuk është e vërtet, një, kjo s'është e vërtet, dy, kjo është e reme, tre, dhe kjo është e pavërtet, katër. Të katër të aktoni ishtë duke me i të rëndlapsit. Dhe, jo, të lapës. Lapës. Lapës, nuk më them gjuhës, të lapës. E pa kjo është e pafalshme. Kjo është kriminale. Për mua është kriminale. Ti e vrasë në gjuhës. Pa le, pastaj, këto strukturat me, frazi, me fjalit e për... për këto gjerët bazë. Këto, kjo është e pafalshme. Është mbushur, është mbushur e fundi i ekranit me... Gabime. Gabime, po e po, po, në pa dy pika, pse? Se për ton të bëj alt, tëk, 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 tre, një qinë... Për ton, me thonë drejta. Ha? Për ton. E unë për ton. Unë, dy pikat, unë edhe në emailin më të thjesht, i ve dy pikat. A, dy pikat e është? Ta që nuk, është, nuk thuhet më t'i vem pikat mbi, t'i vem dy pikat mbi e. Për jo t'i e ja e dëmondit, e dëmond, të qeshim. Ka plot, po ka plot nga këto, po ka, është, me gjithmen është një genocid përdoret për vrasje njerëzish, po. Po vrasje shkronjash është vrasje gjuhë. Po është vrasje. Italia po e zgjidh, do e zgjidh. A nuk zgjidhet me gjuhë. Nuk zgjidhet ashtu, e ka gabim. Zgjidhet në bazë, në çerdhe, në kopësh, edukatorët, jo të më flasin anglisht. Ah. Me këngë angleze. Po mësojmë me këngë shqipe. Ka këngë ritmike edhe shqip. Në kam një kopësh aty pranë. Anglisht të tëra. Anglishtja US. Është e bashkuar të Amerikës. Jo, kjo duhet të marrë shumë seriozisht, sepse gjua, thot Koniza, Konica, një e njizë kombin. Iku gjua, iku kombi. Me sa duket, kombet do shduken. Me globalizimin, do shduken kombet. Sepse, por, është gjuna të shduken kulturat kombëtare, gjuhët kombëtare. Se të shido flasin gjithë anglishtu, pa puna. A ende s'ka ardhur kjo kohë. Se mund bashkohet India me Kinën e me Rusinë, nuk e pranojnë. Edhe s'ke më pasaj asë anglisht, du të fillosh të gjutë atyra. Jo, po punë është që kjo masakrimi i gjuhës amtare është sepse pak nga pak strukturat e reja që yun dhe da bëjnë Shqipen, strukturat në leksik, në fjales, në sintaks, të kështu, dhe da bëjnë gjuhën Shqipen një gjuhë pashije. I, pa, duke ish melodin. Melodia po që ka vetë. Duke ish ritmin, pas ta e o s'ka shi edhe nuk e... Po, po. Nuk ngjelet. Me gjithë ato, unë prapë këthem të ky moment i pyetjes së të rinjve. Sepse ata, aty është trashgimia, të ka ta do shkojt, ose të fëmive. Ata thonë, pse më duhet? Mua përqeo shumë momenti kur thatë se je mercenar, po që se ti do të flasësh gjuna ati që ti e bukën. Po, po, vetëm. Unë nuk e di se shpjegoj kështu vajzës kur më pyet, e thot është e vështirë Shqipja. Më thënë, e thot e pasere, ose thot pse duhet të bëjmë në Shqip në shkollë, se ne flasim Shqip. Po. Ose pse më duhet mua Shqipja. Se ka një letërsi Shqipe, ka një kulturë Shqipe, ka vale Shqiptare, ka këto. Je, nuk e di, kjo, unë e kuptoj, këtu ka një konflikt brezash. Pa. Shna, pralish kjo për gjuhën Shqipe. Po edhe një gjuhetare, gjuhetare, po ishte gjuhetare, sepse e përzuri fjallën në rregull. Në një seminar dhe primtari për gjuhën Shqipe, kishim bajtur kumtesa neve, tha, a, në qofë se është kështu, tha, është okej për mua. Në tere, që është okej? Okej, ka plot në rregull, po, bukur, gjamfare, ka plot për thënë okej. Po, më mirë prishet, ka plot. Mos kërkoni fjalën, kërkoni shprehje e durë të një situate ku ti shpreh një ndjenjë, një mendim etj. Tani për të kthyer tek përkthimi. Fëmija që pyet pse. Jo, tek apo në nisa unë nuk e di a e thash apo se thash.
kur më ftuan pra për të përkthyer tre francezë që kishin ardhur. Këtë thashëm. Po. Po. Edhe për me punë e mercenarit. I bëjmë pyetje, tha ai francezi. Edhe u çua njëri, u prezantua dhe tha, u paraqit. Dhe i bëri pyetje. Edhe unë përktheja pyetjen. Si ish problem partia juaj, militantët e saj, kur vjen në pushtet? Si ish problem? Mos mund të thoj, kish problem për para se të vinë në pushtet, po në format ndryshme, po duke aktivizuar, patronizuar, e tre tjera, po nese. E unë ja përktheva këta. Buguri. A ju mëndu një qasë, më thamë, zoti përkthyes, pyetin, nuk e kuptova mirë, pyetin i pak, që të më sjaroj, që kupton a i me shpërblim? E përktheva. A i tha, po ja, të më gjej, të gjej punë vajzës, të më gjej shpi mua, edhe dhe, a i, po si jesh i letë, dhe më vjen keq, po tek ne nuk funksionon kështu. Ata që vinë në parti, a nuk të ishtë në fyën të me gjendjen e varë fërrije, dhe të në thoshe që së shpun dhe në punë e shpise, këto i zjedhin ata, ka dhe aty pa shpia, ka plot, ose pa punë. Po, nëse, a i tha, neve tha, militantë ata në vinë se kanë të njëti këndvështrim, vizion, për jetën në Francë. Dhe ne, militantët tonë, e kanë të qarta dhe ne edhe, kur vinë pushtet, bëjmë shmos të vendosim ligje ku edhe i majti dhe i djathti të gjenë vetë vetën. Të më thënë, ligje që i shërbejnë popullit, pa vërësit është i majti, qendës apo i djathë. Kjo që prijgja. Kështë të tutaj ne të shi, ne duham që në gjej punë, me të drejtë se s'ka punë, me mirë po, du në përfront të pune, e tjera, tjera. Është me në ndërlikurë kjo punë. Kështu që fillon të logika e mercenarit. Po je mercenar, i shitesh ati që t'jep bukën. Por kemi dhe një gjënë, si vënd mesëlletar që jemi, si vënd balkanik që jemi, ne, thoshtë e matë njës pas, se kemi qef punën shumë. E di, kam punuar me qënë 24 vjetës, e deri para 7-8 vjetës, pa, unë shikoja, edhe në fakultet, edhe ku do, ku kam punuar për këthisë. Kemi qef, kemi atë që francezët që unë kam një fije floku, një qime, floku, këtë dora. Po të punoj do bjera e shkreta qimeja e floku, gjunaf, e meru ujë, e qonë në kanal aty. Nuk mund të bëjat punë. I matë thoshte, ne duam në mes të vabës, të shtrijemi në njën e dendur të një fiku të madhë, të hapim gojen dhe të presim që fiqët të nabijen të qëruar në gojë. Nuk e duam, Jusuf Rioni, Vedat Kokona, mjeshtas për këthimit. Shiko si qërë burë është të menqurë ka pasur, dhe ka, duhet të ketë, shpresoj të ketë. Shpresoj të ketë, për besoj në numër të ullët. Kur marrë një për këthim, ose këshim bërë një fjallorë, Vedat, këshim bërë fjallorë, na endaune në katedër. Departament, më falë se katedër, shi, departament. Na shpërndau, pedagog, ishë 25 pedagog, nga i numër fajisha, Lezoni, jeni redaktor të këti libri, do ju vërësoj si dhe redaktor, qërë gabimit jeni, shënojnë ja të faqja shumë, për të përmjësuar cilësin e fjallorit. Jusuf Rioni, ne përkëthenim, që 4-5 përkëthys përkëthenim, me makinë, s'kishte... Me kalove. Po, e, a shumë. E, dhe, zënatën vete, dhe, Jusufi i mërë të përkëthime, e pasit e edhe zonim Jusufit, kapitulli 1, 2, 3, 4, 5, i një vepre filan të edhe rogjës të pak rëtësika. Dhe, në thoshe, pasit më ndërzoni, bëjni dhe ju, jebini një të lezuar, ti kapri një gabim, që ti e lezoni punë dhe ati, gabime gramatiko, kësho, gabime dreqshkrimore. Dreqshkrimore, pa. Ajo e shifte frazën, shikon të sinonimet, e tjera, tjera. Dhe, i mërte pastaj këto, i redakton të mirë, me lapsë, i aqonim të telegrafisës, me lapsë, ne këshim shtu për makinë, ajo i këthende, dhe thoshe, lezoni të një
para se ta qenë për shtyp në shqip shkojnë, lezoni, atë ki të dorëzojmë, të gjithë, lezoni. Sa i lezime i bësh, tet lezime i bësh një libri, para se ta qojë për botim. Që të mos këtë gabime. Që mos këtë gabime. Tani... Edhe prap të këtuk në një... Gabim... I vogël, daktilografik, do më të në deshimor, dy së, në vend dy së, një së, për shumë. Dhe... Tani... Kisha një dy kolege, protonin të... Edhe bërin sikur. Tani shumë gjëra bëjnë sikur, por... Një kolege dhe një kolege, i bëndë sikur. Bëndë sikur. Bëndë sikur. Tani bëjnë shumë sikur, për problemi është ju themi prendash kjo sikl kushtuar gjuhës, që po haruam, po e shdukëm, se nuk po e harojmë, po e vrasim. Me vetdije. Me vetdije në emër të mercenariatit. Mercenariatit? Kështu që mercenariatit. Mercenariatit. Ne po e shdukim gjuhën. Dhe bashkë me të, do shdukëm i vetë. Të duhet të pranojmë. Komi do shduket. Kam takuar në Bruxelles. Shkova një stazh për që të stërvitisha si, të trajnohesha, si trajnues për këthësish, me gojë, në për konferenës nërkomtare. Ishte një pension, të më thonë hotel, po kishe edhe guzhinë, po dojë gatuje e vetë. Aty ishe sa, jo student, për ishin më tritur. Njëri nga këta, njëri ishte me origin greke, po ishte belg, tjetëri ishte edhe ishte belg, rritën belgjikë, këta nuk e mërë, po kishe tjati në kishe skoceze, të italian dhe të amën e kishte skoceze. Edhe si që më bëjtë, po si e ke mbjemen, e mërë mbjemen, kur dy gjojnë mbjemen Matranga. Matranga, Matranga e të shumë? A, në si e gjë me origin shqiptarë? Jo, së më ka thonë. Ishte shdukur më, se mirë, unë shkoj tash në Amerikë, kam tim vla. Vajzës, po i kam suar Shqipë. Po vajza e vajzës, që të mësoj? Mbesa. Baroj atë. Baroj, iku, iku. Kështu që Matranga ishte Matranga, ishte arbëresh, po. I kisha përkthyrë edhe ca poezijën për të Matrangës. Po, i tregova? Jo, si kisha me vete, ja. A i the pastaj i tregove për origjinën? Po, i tregove, jo, pritëm, thashun, i tregove, thashun, për të ditë shqiptarë, thashun. E po, i thash që kam përkëthu edhe një poet, që është poet nga Italia. A i ngeri, nga Italia ishte ja, ti dinerja. Unë do iki, thashun, do ikte në Skotësi, ku i kishte prindrit për momentin. Ishte e premte, erdi të anë më kapi, po tha këtë drejtë, më tha babaj, jemi nga me origin shqiptare, tha. Po ishte shdukur, se dinde fëmija i fëmijës fëmijës. Êshtë utopi, është mirë, bëjnë shumë mirë. Dhe bile bëjnë mirë, se do këtë lëvizje, për mi tapin dhe një shkollë shqipe atje. Jo, bëjnë mirë. Por, do përshtatet e atje. Dhe sa për këtë mercenariatin, kam dhe gjurë nga goja e Fatos Lubonjës, par shumë vitesh, Caresha Katerina, grua që ishte një dore ekrë për minja dore e zmëndafshi, bërë një luft me ca Mongola, nuk e di andej, edhe kishë marrë dhe mercenar, kishë trupët e saj, kishë dhe mercenar shqiptar. Marrë i luftën e fitoj dhe i thot të atit, dhimë si të vetë, adjudantit, ikë më thirë prisat e mercenare, kështë disa lojë mercenare. Erë dhe aji, tha, i nëmërojë, ku janë, tha, janë i të, po ata, tha, akome se kam vendosu, tha, që kemi, shumë, tha, s'kemi vendosu, kush është prisi, shko atje, tha, se ti ku koka, prisë të kokën, iku atje, erë dhe, zonjë, tha, madhëri, ata, se cilje për tyre, quen vetën prijës, shef, ne jemi, duhet jemi gjithë, është mirë t'i shqipari, ja, Pa e kemi tani, është mirë t'i shqipë, jo? Biblia e ka, ose du t'a këtë Kuranit një mënyrë tjetër. është mirë, jo, Biblia e ka është mirë të jesh i fundit, se do vi dita. Ata që janë të parat, që fjalla ishte për të pamëshirëshmit, që kanë pasurin, shu? Ata të shkojnë ferë. Kurse të fundit, që njës dhe thjeshtë, të shkojnë pajsë. Po, këtu ka munguar edhe edukata fetare, një prej arsyeve që i kalën njerëzit pa... Shumë, ke shumë dhe, unë jam ateist. Mirë po, ateizmi i vërtet nuk është aji që pretendon të enverogja. Si të ateist, aji donë të kreon të fen enveriste. Dhe muzeumet e bëri formë piramide, faraonët, a? D'akord? Nese, por, unë them që
as Hitleri, as Mussolini, as Stalini, as Lenini, as Franco, nuk kem mbyllin institucionet fetare. I kështu, i vunë në vendet tyre, por nuk i mbyllin, se feja kishte, ka rrinë të thellat e popujt. Po, që nga koha politeizmi dhe, një fenomen që nuk e kuptonim, perëndia ra, perëndia... E di Zotit. Po, pastaj, sa filozof arsyetuan, e doli që ka Zot është një. Zotit shiu, perëndia shiu, dhe nesa. Dhe, ka qenë një nga krimet më të përshu. Feja të të ne, unë e majmë nga jemi, në gjyshët e mija ishim besimtare. Prindje mi jo. Lindën grupit komuniste këtu, u hima atë qenë e grupin e të rinjive, edhe po dolën pra dhe, dolën pra dheon dhe për mirëqenjet përgjishme. Je të hanim të gjithë me lukë floriri, qa lukë e angrën, vetë në floris ishte, nese, edhe ku e angrën, nese, në shpirt, goditjen. Dhe unë mendoj që feja ka një pjesë edukative, shumë të rëndësishme. Regulatar. Po, regulatar. Janë 7 mëkatet, janë e gjitha. Janë dhe më në që duhet, si duhet cilë, që ka edukat feja. Ka në nështrim, Zoti. Po nështrimin, nështrim se këshu e predikusit e fesë. Pse? E Arel Plasarim ka të një dhe vërtet. I të mërë shëmi ishte, ka qenë feja me inkuizicionin, si dhe mësë, vranë, njerëzje. Por ishte i përpjek e gjithësi për të vëndë sa regula. Pse? Se njeri ju ishte shumë afër kafshës. Babëzia, të kemë unë gjitha, pabesia, doni të regulonin me dhunë, nuk regulohet me dhunë, regulohet vetë me edukatë. Ja, pra. Jo se e ka thënë partia këta, e ka thënë shoku filan këta dhe këta. Marxizin e njës ishin grupe që i vjeni tu. Kam shëqyruat sa për tyre. Kur u përktheja, ose u përktheja në mishtë të tjerë që i me këtë kanë treguar, në një dasëm, godolia parë për shokun e verë dhe partin, ata ngerën. Por qiftin kur të bëhet dodhja? Që më ndurit politizimi dhe i martesën. Kalemajt e vegjën në kopërsh, nëna parti. Ku që është nëna parti? Nëna ishte mami, nëna ishte gjyshja. E ama ishte mami. Jo ishte indoktrinimi absolut. Ishte inkuzicion. Ky ishte inkuzicion. Fali ju, jo perëndis, që është e pa dukshme dhe ka një farë, se është mister shumë dhe ka një farë. Ndje një frikës është një e parë. Në sistemi ra, ata shkuam pastaj, ne shkuam drejt kafshve për sëri. A, po. Sa i shkafu. Në regullat, hiku Zoti. Izori dhe izori, hiku Zoti. Dhe u shiruan djajtë nga... Gjithë instiktet kafshërore. Sepse ndryshë nuk mund shpjegohet që në basë në djetë, ose ti qite motrën, bërë e para duke shqitur motrën, një pjesë e madhe... Kushurirë ndihun një rashme. Kushurirat nuk diskutohen dhe gjithë lagja, një pjesë e madhe e atyre që quen bizneset të ndërë të rëndësishme tani, janë vënë bi prostitucione. E papesushme, kure me ndonë se si qytetet tëra, si Berati, Fieri, morën gjithë vajzat dhe i trajtuan njërësit e njërë. Gjitha jo, pa dushim. Gjitha jo, po morën vajzat dhe i trajtuan në këtë mënyrë, shqitën i ashtë, apo vrana, apo umbytën detet. Po jo, ka kështu, ka. Kafshëri, dhe kjo ka shpjegimin e... Kjo është mbyllja në vetë vete dhe diktatura. Po, dhe këtu vemi përsëri të kërëjo që njësëm të komunikimi. Të komunikimi dhe të mënyra më rëndësishme që ke për të komunikuar, të flasë Shqip. Dhe pra ndaj e do Shqipën ti, që ti esh njërzor, që ti esh njëri. Unë këshu e shpjegoj në mënyrën ti me vajzës kur më pyet pëse më duhet Shqipja në këtë botën që fletë anglisht. Se këshu e dija jo që bota është këtu dhe fletë anglisht. Se është gjua, mama së tënde, se është gjua që të folja për erë të parë kur ti nuk dhjetë flisje, kuptoje që ndodhe në këtë botë, ne këshu të foljam, që në barkë. Por i lindës i tanë, ata të shekuj, bi shekuj më parë, sa i bje, ata ishim burazgjuar, sepse pushtusi Osman, i la shqiptarët, të flisin edhe shqip, flisin shqips, në nërëj njëri të folërin, ndaloj të shkruarin, ndaloj hapin e shkollave, se me vdekin e shkrimit vdes kombi. Shikoni e brendë, kapelen, që është milion futje i dojgji, sa thonë kato, sa thonë tërnese. I luftoj, Hitleri. Si bjetuan, se kishin lëruaj të rufsherur shkrimet e shenjta që ishin i gjuhë ebrejke. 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 Edhe kur 38-ën,
ju dha një territor në Palestinë, në vendin e Palestinë. Ata morën i nxorën, shkuan shumë hebrej, por edhe pleve me detyrim do mësosh hebrejishtin. Dhe është gjuhë e vështirë se shkruhet si arabisht ja. Shkruhet kështu. Ja, tas. Po, po. Ai tas. Po, dhe ai gjuhë e shpëtoi kombin. Ai shpëtoi gjuhë e shpëtoi kombin. Në qoftë se kombi do të mbijetoj gjuhë. Gjuhë. Kështu që i nuk e di, po i lutem denjësisht dashnorit të madh të gjuhës shqipe. Atë që e quhet Don Juan, a? Don Juan, po, Don Juan në madh gjuhës shqipe. Megjithatë ai e do shqipen. E do shqipen. Do e di. Tjetër gjë sapo e bën atë që thot, por po, e nuk e bën vetë, s'ka gale. Kështu, jep shembullin ai, pastaj harron shembullin. Po, mos i politizojmë gjërat. Edhe zonja Kushi për të ndruar dikushit e jo askushit, duhet të mendoj shumë seriozisht këtë punë. Shumë seriozisht. Gjuhën. Edhe Ministria e Kulturës gjithashtu. Se ka një kulturë shqipe, ka libra shqipe, ka biblioteka në Shqipë. Tani, puna është të mbrojmë të lexuarit e Shqipës. Po jo vetëm autor për çmimin Nobel. Do presim të marrë një shqiptar çmimin Nobel, që ta lexojmë atë. Lutem. Duhet, nuk e di, në që fazë është leximi letrar në gjuhët, në shkollat, leximi në shkollat e... Në shkollë, nëndë vjeqarë. Nuk e di, nuk di të them, unë e kam vajzën e vogërë dhe vërre që atyre ju kërkohet të gjenjë këtë librin dhe të lexojnë. Në i farë mënyre ja lënë dëshirës. Në lënë dëshirës. Që është e pa drejtë. Ani nuk e di se duhet unë e ullë dhe i them do lexosh, ajo thot, sa faqe të lexoj, kjo është pyetja që në fillim. Më thënë, nuk ndjen dëshirën e jashtëzakonshme që unë kisha dhe lexoja fshehur azim atje, se duhet fikë dritën. Jo, sa faqe duhet të lexoj? 50. 50 shumë. Do lexoj vetëm një kapitull që është 40. Më thënë, një kapitull shumë mirë. Dua të them që është jo me dëshirë, duhet ta bësh mbas edhe me detyrë. Më mësojnë sa vjeç vajza? 10 vjeça. Më mësojnë poezi se deri në poezi të shëmtuara, më vjen keq ta them, po ato janë shumë të shëmtuara. Ato s'kan rim, nuk mbajnë mend. Janë poezi që i pëlqejnë krijuesve të hartuesve të teksteve, të cilët duhet të jenë pa kulturë. Nuk e di, unë s'dua të shaj askënd, por unë mësoj bashkë me ti me bi dhe nuk më pëlqejnë, nuk është letërsia shqipe e bukur. Unë kujtoj vetën atë moshë, unë kam pasur shumë dëshirë të recitoja për mëndësh një vërsh, Rina dhe Radavani, ishte shumë e gjatë. Ishte një poem e gjatë, unë gjithë njëri që vinte në shpi, doja t'ja recitoja. Më thënë, në base nuk ka të bëjë edhe të hartusit e tekstit, ka të bëjë ke edukata familjare, në base. Por gjithësi, hartusit e tekstit e vënë poezit që përqenë atyra, ose poezit atyra. Dikur ka pasur një dukurit tjetër shumë së shumëtuar. Unë një ka drejtore në shkollës. Po. Shkruja poezijës e libra për fëmije, i botoja dhe i thoi drejtorit, na, 20 copë, 50 copë, ka që dojtë pjesa jote, të fitosh. Se ka ikur kjo? Vërshdo në komë, dojtë vërshdoj. Siguri. Në vend marin klasiket, të marin rilindës i tanë, Azdreni, Naimi, gjithë këto, o marit e Shqipëris e Ulisët e gjatë. A, ma fëtërshon shijet. Po. Shijet e qëtë. Që ditën që vëdikë, që kur të kam parë, lotës që kam derdo rendës me, në farë, qaj upi. Në mbetën, të kërja, më ndrithërojmë, të një pëse, se më kujtoj që kur e lezoha që e, si është e mundur. Në gjallën vatës, janë vatës në tru, për ata që kanë tru, që në ndërko. Për ata që kanë tru. E kemi shprejën e bukur ma hoqë trurin. Po qarë, sa e pasur Shqipja. Po edhe këtyre, leksikografe, ata që bëjmë fjallorët, duhet t'i mbredhën se janë pasuri. Ma lujtë e zarin, ma hoqë e petlën, po dunë shënuar, ma dunë, duhet bërë i fjallorë, shprejsh, vogër. Po, që ti këtë gatshmen, që se duan me pilula, atërë mere. Po, ka, plot, ose ka nequr tërë fjallet vulgare që kanë bëjnë me erotizmi. Vulgare se jo. Ju që ju i mblodhët dhe bëtë vetë fjallorë, pasaj, kure pa që ata i kishin hedhur. Shumë e bukur ajo. Sepse po të vëshëre, mënyra se si përdorin fjallë erotike, ato janë banale në faktë. Banale, po të alova. Po ti do gjesh fjallën e bukur të erotizmit, të ti e ke. Fjallët vulgare për organin mashkullore, organet femërore, i kanë italianët, i kanë pse? Pse? Është pasuri e popullit. Në këto fush janë këto fjallë.
Edhe ne jemi popull goxha erotik, pa në kemi qenë. A i sa një kohë, unë në mënyrë padashur, padashur cinike, fola për emigracion ekonomiko-erotik. Cili është emigracioni ekonomiko-erotik? Po, ato atje nuk do bëjnë murgjirë. Do njojnë vajza, do njojnë kështë, kjo është. A do më thënë, moment që a ikën, a i një njerës të tjerë. Ndërsa pa, këtu presin që t'jenë murgjë, pas ta edhe vinë të vrasin. Jo. Apo jo, s'ishte kjo? Atje do kena, se, janë në Europë, pa, pa, femrat, janë më pak të frenuar në këto. Kur bie ndashuria ose e treja, i jepi dhe fizikisht. Ndoshta edhe këtu janë ka ndryshuar. Se unë mosha ime, u fisova nga mosha. Jo, është një gjë që këtu ka ndryshuar, por nuk e pranoj ndryshimin. Ideja është që femra ri e pret, burri ikën atje dhe ka eksperjenca. Po, dhe pas, prandaj ndodhin jo, divorcet, vrasjet. Ska thjesht eksperjenca, në fakt ka seksperjenca. Seksperjenca. E kriju me fjallë shqipe. Jo, edhe kjo është një prej problemet të ndatë që ndodhë në familjen shqiptare, me emigrimin erotik, edhe pa, ekonomik. Pas edhe ekonomik, po bashkë të dyja. Por i ndodhin të gjitha, por ti pret që këtu, kur ikën, ti mendojnë që këtu nuk ndryshon asgjë. Gjë, po. Po, e këtë që sa po the, e propon fakti që në fillim të emigracionit, numri më i madh i aksidenteve me makinë bëhesh nga ata që vinin me pushime, emigrantët shqiptarë që vinin me pushime. Se si ishim suar akoma me rregullat e atjeshme dhe këtu shfrynin. Se ti kishe rregulla, aty ka kilometra në orë kështu. Vinin këtu të bënin aksidente, po tash ja fëmijët e tyre ose dhe ata vetë kanë kuptuar që duhet ka sa rregulla që duhet respektuar. Çfarë skemi për të folur nga brezi në brez? E rëndësishme është të flasësh. Po, duhet të flasësh. Duhet të folur. Po, sepse është psikoterapia ku bazohet te kjo, çlirohesh kur flet. Ke një njerëz që dëgjon, te prifti rrëfeshe, nuk e di te hoxha, po dhe hoxha ta qanë të adhin, kër i shkoj e se njëri ishte dhe i. Po, ti, kër ka një fatkeqësi tjetër dhe ti thua, si është e mundur dhe ty automatikisht të shkon dorët e supi. Se është energji që ti përpikisht të japësh, ati të një, është ngrotësi, të mangë, po, është, ka nevoj tjetë njëri u për dika. Sartri në një vepër të ti që unë kam përkthyer zhvënd dhe në sken, thotë ferë janë tjerët, se imaginon, du ta kishë lexuar se ke parë, më gjenon njerëz që gjenë në ferë. Edhe ka ndekur. Edhe në një hotel kështu, po janë është ferri. Edhe aty nuk janë aty tjetri nuk e dënon Zoti. Ata të tjerat se cili shumë mund tjetri. Po ti ke bërë këtë, po ti ke bërë atë. Edhe e han kohë. Edhe i tha, lën ferë se le Zot. Ferri janë tjerat. Mi vdori një burr tjetër, më shkrimtar edhe po i harrova emrin, nuk e di. Tha, oui, l'enfer c'est les autres. Po, Theri janë të tjerët. Me le bonheur aussi, c'est les autres. Por edhe lumturia janë të tjerët. A një fëmi, lindë fëmi janë shpi. Ta, Victor Hugo, se dole më shumë. Victor Hugo, lorsque l'enfant paraît, le cercle de famille applaudit pas grand cri. Hynë fëmi janë odë, thot. E sa hynë aji, 4-5 vjetës, 3-4 vjetës, hynë aji. Të gjithë balet e vrejnëtur, pastrojnë nga rudhat. Dhe ka dritë, thotë. Edhe flet për fëmijën, kështu. Dhe fund fare, është kjo, është një lloj poezie që quhet balad. Do të thotë ka tre strofa dhe ka një pesë rvargje në fund ku i drejtohesh Perëndis. Edhe thotë, o Perëndi, thotë Hugoi. Mos e lër kafazin pa zok. Mos e lër pyllin lëndinën pa lule. Një dytëra dhe në fund fare, mos e lërë shtëpin pa fëmi. Ma dje, thot, kështu e më bëtruar, as armikive të mi nuk u uroj të mos kenë fëmi. As armikut mos i urosh, mos e mëllko, as armikut mos paqë fëmi. Shësa bukur. Kanë betur, të bëjnë më të mirë, ledzime të bëjnë më të mirë, gjuat, edhe kur i rezitojnë me zëtë lartë. Ne bënim në skenime, dhenim në skenë në klasë, me poezi, me kështu kur ishim, edhe kur ishim në Francë. Ata s'bënin, por ishin në kurse gjuhe, dhe kisha një shok nga Amerikë, njëri ishte kristian, ishte zicerant, tjetër ishte Amerikan, me origjinë lituaneze. Edhe morëm pjesë të shkurtër të Kurtulinit, është një dramaturg, edhe e vumë skenë, por ishim të rritur, isha 20 vjeç, ishim të rritur, aty kisha edhe 30 vjeç, e bëmë në skenë kështë klasë. Ajo,
pedagoja ngeli kështu, ngeli kështu, shumë bukur, tha. Folë. Sonim gjumë, folë, vle, dhe, me e për bëmë. Folë, komunika. Në përmet artit. Pa. Artit, të lezurit është. Martin Idini, unë ja kërë, është një livrë. Kujtë se ka më rekomenduar, si përplasësh me jetën. Po, mund të rezojnë fëmijët e kësaj kohë? Jo, jo, gjimnazisti rezojnë. Gjimnaziste? Gjimnaziste, ja. Pa, duhet të vërshë. Ka, vure kishin tek një pikë shumë e nëzime, rilezimi. Po të rilezosh një libër, unë tani, po të rilezosh, s'kam kohë, po të rilezoj një libër që kam rezuar kohë, jem 18-19 vjeç, tjetër mendime do kem, tjetër mendime, do mësoj. Do shkakton tjetër, ti mëson gjërat të tjera, tjera, po? Po. Po, këtë mendova një ditë kur thash që në letërsinë që lexoja si fëmijë, psheura, se ishin libra të mëdhenj, për shembull Lufta dhe Paqja. Unë lexoja për dashurinë aty. Po. Më pas fillova të lexoj për Luftën, kur e rilexova. Sepse i kaloj ato faqe ndikur. Balzaku duhet rilexuar. Ka plot. Ka plot. Plot pafund. Për të na bërë njerëz më të mirë, edhe njerëz më pak të varur nga ja, unë i them tresh, asaj edukatës tallava. Po, tresh, është ajo. Koshi, edukata e koshit, që të mban pa të dhënë asgjë. Miq, ajo vetëm po të përdor ti, po të thith mendjen, s'po të jep asgjë. Prandaj ju kushtojmë cikle të tilla. Ky është cikli i gjuhës shqipe me dashnor të gjuhës, të të quaj. Ose don Don Juan gjuhë. Don Juan, quajtëm. Po mirë, s'është keq. Ka gjë, nuk është keq. Ja. Kemi marë një shqiptar shumë i ditur në fushën e informatikës dhe të inteligencës artificiale. Më merë telefon i ri. Do të duhet bëtha një fjallor elektronik, fjallor të termave të elektronike, për të shqipëruar, se ka pëhyn me vrull të gjitha. Mausi, thotej. Po thuj miushi, e këtë një fjallor miushi, miu. Po, nese. E sejvova. E ruajtëm, e registrova, se kështu kërë përba. Nese. Unë pranova, unë për Shqipën. A i është, a i të shqish pedagog, elektronike, kështu kompjuteristike, si quhet, në Universitetin e Vjenës. Diplomuar këtu, Erion Çano, diplomuar këtu për inxhinieri informatike, doktoruar fjalere, mbrojtë doktoratën në Universitetin e Torinos, dhe në mësim në Universitetin Karl të Pragës, e tani është në Vjenë, jepë mësim atje. Edhe kemi bërë një fjallorë. Keni bërë? Ka mbaruar? Po, jo, është botuar, më atje. O, sa botuar, ku është botuar kjo në? Kjo është botuar në këtu, po, janë termat anglisht, po, është botuar. Edhe... Është të tregë, do më thënë, këj fjallorë. Po, është. Shumë rëndë si shumë janë një fjallorë të tjë, të gjithë njerëzit shqiptarë të rinjë që meren me informatikën, me IT, apo janë në këtë rrugë, duhet ta kenë. Unë doja ta shikoja, pa tjetër. Sepse tregon që Shqipja është e pasur, ka vënd edhe për të ardhme, jo vetëm për të kaluarën. Është kudo, çdo fjallë është aty. Është kaq e vjetër, kaq e pasur, kaq komunikuese sa na kërkon vetëm vëmendjen tonë. Edhe dashuria e vjetër, është gjë shumë e vjetër. Me gjithë përpjekjet e mëdha që bëhen këtu tek ne për të kujtuar njerëzit që është një gjuhë shumë e vjetër, prap duhet pasur mirë nga vim, dakord, duhet ta dinë njerëzit që jemi gjuhë shumë e lashtë, që nga pelazgët, por duhet të kemi vetë ku po shkojmë, se me këtë ritëm që po e flasim dhe po e shkruajmë gjuhën shqipe, s'është zotit e largë dita kur s'do flitet në shqip. Do shqipja do bëhet si latinishtja, një gjuhë e vdekur. Do merë vetëm specialistët me to. Jo, urojmë që të mos vje atë ditë, mos e jetojmë atë ditë. Pra ndaj se cili jep kontributin e vetë, qoftë edhe pa ta kërkuar. Fund të fundit, kush ma kërkon mua të kontriboj për gjuhën, përveç dashurisë që kam për gjuhën, edhe nevojës që kam qoftë ta doj dhe fëmija im. Po. Ju falenderoj shumë, profesor Tupja. Faleminderit ti. Mirë e tha shumë, profesor Tupja? Si duhet ta them? Ja, këtu mund të ngatrohesh përsëri te lakimi. Faleminderit shumë profesor Tupja. Profesor Tupja, mirë. Mirë thash. Se për shumë profesor Qosja, profesor Qosjen. Jo, do thuash në fund fare, ku i tregon një, falenderova jo profesor Tupja, po falenderoj profesor Tupen. Profesor Tupen. Po, më shkon me N, po. Po ne kemi... Falenderoj profesor Tupen që ishte sot. Po. Po ne deri shkruar atje. Profesor Tupja, Tupja. Edmund Tupja, presje përkthyes me të madhe, pse?
Në po të vogël, po e ka gjermanishtja kështu. Inshallah se kemi vënë kështu ne, inshallah. Inshallah as duhet të them, po ja, ka ngel kjo. Uroj se kemi vënë kështu në titrat tonë. Inshallah është bërë ndërkombëtare. Inshallah. Jo tani, sidomos këto janë kohë për inshallah. A të shkohë që kanë ardhur. Po jeta është e bukur, edhe kur e thua Shqip është edhe më e bukur. Uroj në këtë mënyrë të vej dashuria për Shqipen. Po, ke thënë një gjë shumë të vërtet. Faleminderit, jam mirënjohës. Ju jam mirënjohës. Thash, të fola me ti, po më fal. Ka gjë? Jo, jo, se ti më fole, ju më folet me ju, atëherë detyrimisht unë do ju flas me ju. Më dhatë një ide dhe, dhe më dhënë, lidhur me... Jetën dhe Shqipen. Proverbi, një proverb shekspirian, që i kam përdorë është, të lezosh, atë mos lezosh, Shqip, kjo është... Qështja. Kjo është qështja. Dhe... ju falenderoj atëre. Të lezosh, Shqip, kjo është qështja. Faleminderit shumë, profesor. Shumë kënaqësi gjithmonë. Do vazhdojmë ciklin e gjuhës Shqipe. Por nuk do ftoj vetëm profesor, do ftoj edhe nxënës, patjetër, sepse jo vetëm ata që e mësojnë, po dhe ata që mësohen, edhe ata që kanë dilema, edhe ata... Është shumë e rëndësishme kjo, është një mision që i kemë marrë përsi, shumë mirë, jo thjesht e mision për mision. Më thonë, frëngjishtja është gjuhë e bukur për damat, për shumë, anglishtja kështu, kështu, më themë. Çdo gjuhë është e bukur për atë që e flet dhe e shkruan dhe që e ka gjuhëmtare. Edhe gjuha Suaili në Afrikë, edhe ajo është e bukur për atë që ka lindur, sepse nëpërmjet gjuhës ne zbulojmë botën. Pa gëzojmë sendet qenit e gjalla nëpërmjet gjuhës. Nëpërmjet gjuhës. Ai sa ka fjalë që mua më shijojnë vetëm shqip. Endi. Po shijon. Dhe Gjua është mjetë komunikimi. Gjua në lithë në bashkon. Jo më kotë rilinja si tanë, u dhe shkronjave. Kanë dhe një jetën, sepse pushtuve si otoman, e ndaloj gjuhën Shqipe, si që thashë më parë. Shkolla është apishme. Pra, gjua të bën të ndjeshëm gjua amtare, edhe nda gjuve tjera. Sepse mëson gjuve tjera dhe instinktivisht, kur ke larje dhe, pa. E do gjuhën të ndë. E daqim gjuhën të ndë. Jo, e daqim, që shkjo që thash? E daqim. E daqim, mire thash? E dashurofshim gjuhën të ndë. E dashurofshim, po mirë, që shkjo që thash unë e daqim? Në daq. Po, është ko, është... E dashurofshim. Dua? Është... Dëshirorja. Dëshirorja. Daq. Në mire kisha, për nga që se përdorë, më duke së kur e thash keqë. E daqim. E daqim. Në daq, shko. Në daq, mos daq, në shko. Wow, që është kjo frikë, kemi frikë nga gabimet tonë. Kërpendjes. Ska që, unë duat jemi nëzënëse për herë, qofte edhe nëzënëse... Po jemi nëzënës për herë shumë. Faleminderit shumë. Profesor, faleminderit që në ndoqët. Vazhdojmë flasim për gjuhën, do të kemi herë pasere, në këtë cikl gjatë, njerës që duan gjuhën edhe duan të mësojnë për gjuhën. Faleminderit.